Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së peshorës, të bëjmë leximin e radhës për ju. Arsye që u zhduka një periudhë të shkurtër, një javor, isha në spital, vuaj nga enia diskale, jam operuar 2 herë dhe sigur nuk përgjej dërman dhe kështu ko pas kohë më kap dhe ja, po zhdukem. Të dashur peshor, po fillojmë me dy të lajthive. Dy të lajthisë tregon që je apo do i vini së shpejti përballë apo që të vë, kjo letë të vë përballë një zgjedhje ose një balancimi. Mund të ndihesh sikur po përballon dy përgjegjësi, dy emocione apo dy rrugë që kërkojnë vëmendjen tënde, të dashur peshor. Është një moment ku duhet të gjesh ekuilibrin dhe të mos nxitohesh për të zgjedhur njërin nga këto, cila do të jetë për ju më e mira. Absolutisht, prandaj kërkohet kohë për ta zgjedhur ato. Por me letrën e radhës, që është dielli, që është letra më pozitive në të gjithë tarot, është tregon që do dini ta zgjedhni ato më të mirë. Letra e qartësisë, gëzimit dhe suksesit, pavarësisht të pasigurimeve që mund të jetë këtu në fillim, drita vjen dhe të ndriçon në rrugën të dashur peshor. Do të kesh momente gëzimi, të qeshura dhe ndjesin e se disa gjëra më në fund po bëhen të qarta. Do t'ju ndriçoj kjo letër. Është një energji që të çliron dhe të jep forcë. Rrota e fatit, absolutisht, pavarësisht se jemi duke filluar, si thash, me ca dyshime, me jo fort të qarta, si do ja bëni, çfarë do bëni, kë person do zgjidhni, kë situatë, çfarë të bëj, për çfarëdo që të jetë, ja rrota e fatit. Ndryshimi i madh që nuk varet plotësisht nga ju, por zgjedhjet e juaja, do të thotë atë çfarë bëni pastaj leja në universit, mund të jetë një kthesë e papritur ose një shans e re që do të ndryshoj drejtimin e javës, drejtimin dhe rrjetat e jetës të dashur. Kjo letër të kujton se jeta ka ciklet e veta dhe është koha të ecësh me rrjedhën të dashur. Rrota e fatit, vetfjala tregon që do ju përcjell, do t'ju ndjek fati. 4 të këmbanave tregon një moment tërheqje ose rezistence. Mund të ndihesh sikur do të mbash fort diçka. Sikur diçka nuk do të lirosh, ke frikë, ndoshta të mos pranosh ndryshimin ose mbyllesh nga frika apo të mbyllesh nga frika e humbjes. Aman, mos ta bëj këtë se do i humbas, do i bëj, nga që gjërat do vjen aq bukur. Ajo të mëson në fakt të kesh kujdes, të mos e kufizosh veten duke mos pranuar apo nga frika, duke i mbajtur gjërat afër vetes, duke humbur, nëse bëni në këtë mënyrë, mund të humbni mundësitë që do t'ju sjell jeta apo një energji e tillë këtë javë të dashur. Pra mos keni frikën nga ndryshimet, mos keni frikën nga ato çfarë vendosni, por me rrotë të fatit, nga që është duke ju sjell energji të reja, mos friksojnë se asgjë nuk do humbisni. Dhe mbretëresha e lajtive që përfaqëson sigurinë, prandaj po them asgjë nuk do humbisni se e keni vërtet leximin jashtëmase të bukur të dashur peshor, pjekurinë dhe energjinë të fortë, përfaqëson sigurinë, pjekurinë dhe energjinë e fortë. Ajo të mëson të jesh rrënjosur, e qetë dhe të kujdesesh për atë që ke ndërtuar, pa u lëkundur nga frika. Do thotë, absolutisht duhet të rrezikojmë gjithmonë në jetë, nëse duam të fitojmë diçka, si për persona në jetë, partner, të zgjedhim, dua të investoj, të shikoj ku do më çoj kjo lidhje apo kjo punë apo ky investim, duhet ta bëjmë këtë për të parë. Por kjo nuk do të thotë që ta them mos ngulitemi apo të vendnumrojmë nga frika dhe të humbasim shumë mundësi tjera. Dhe të dashur prandresha, sjell krijimtari, begati dhe rritje. Është letra e bollëkut dhe shfaqjes së rezultateve. Çfarëdo që të ndodh gjatë javës fundi vjen me një energji pozitive që sjell frute konkrete, dashuri dhe një ndjesi
të përmbushjes. Do të thotë, sado që në fillim po fillojmë një javë ku udhëtimi është pasiguria, nga pasiguria drejt qartësisë. Do të përballesh me zgjedhje dhe ndryshime të papritura, për dielli, siç thash, të forcën të shohësh qartë, siç themi, i shikon gjërat në dritë të diellit, të qarta, kujdes të mos mbash fort të pas frikrave, apo të mbyllësh në vete. Nëse pranoni këtë rrjedhë të rrotës së fatit, java do të përfundojë me energji krijuese, bollëk dhe mundësi për të ndërtuar diçka që të jep gëzim dhe apo një gëzim të vërtetë, ta them ashtu. Të dashur peshor, frikën largojeni. Si themi ne me këtë katrat, vazhdoni nga që jeni vërtet në një rrugë kogja të bukur për ju.